Muzik, piknik, aktivitete sportive, shëtitje në natyrë, por mbi të gjitha argëtim, ka qenë kryefjala e ditës së sotme në Gjirokastër. Numri më i madh i të rinjve dhe atyre që vendosën të festojnë ditën e verës, e kanë kaluar në parku natyror të Virojit, 3 km në veri të qytetit të Gjirokastrës, ku njësë organizimesh të bëra nga bashkia, ofruan për të gjithë të pranishmit mundësi argëtimi. Në lesh që prej orëve të parë të mëngjesit me qindra qytetarë janë drejtuar kalas të qytetit për të shijuar rrezet e diellit të kësaj dite vere. Festimet për ditën e verës kanë vijuar gjatë gjithë ditës, ndërsa qindra qytetarë janë ergëtuar në ritmet e këngëve dhe valleve popullore. Qytetarët e Beratit e kanë kaluar ardhin e verës në natyrë, ndërkohë që nuk kanë munguar aktivitetet kulturore. Pedonalia e re e qytetit ka mbledhur qytetarët ku kanë ndjekur një koncert festiv të organizuar nga Qendra e Kulturës.